Por t'i nedursit të shpeti mund të shojmë në 3D, projekti që dy studentë degës multimedia në Fakultetin e Teknologjisë e Informacionit në UAMD, kanë startuar edhe 7 muaj më parë, ka marrë tashmë formë. Ideja e dy të rinjve nisi gjatë një workshopi dedikuar programit Unity dhe tashmë përmes teknologjisë e realitetit virtual mund të eksplorohet porti më i madh në vend. Për të krijuar realitetin 3D, dy studentët Ergi Bane dhe Ibrahim Basha janë bazuar në foto të gjetura në motorin e kërkimit Google. Vështirësitë kanë qenë shumë dhaja, që nga programi i cili ne nuk kemi qenë shumë praktik, le të themi, nga që nuk kemi pas punuar më përpara me këtë program, ka qenë diçka iniciative momentit, le të themi. Për sa i përket vështirësisë në port, ka qenë shumë e vështirë, sidomos me pjesën e portit vjetër, cilët jemi bazuar vetëm nga pamjet në Google. Dërsa për pjesën e portit momental që kemi ne tani, ka qenë pak më thjesht, po gjatë punës domethënë është më vështirë akoma, le të themi. Për arsye se ngarkesat e më shumta kanë më shumë gjëra, objekte në port. Aplikacioni është zhvilluar duke përdorur modelimin 3D dhe asete të gatshme. Për realizuesit e tij, vendi ideal për ta bërë të aksesueshëm këtë punim do të ishte porti i Durrësit. Qëllimi jonë është që mbasi të përfundojmë projektin, pse jo brenda terminalit Durrësit mund të instalohet një njësi kompjuteri, syze të realitet virtual. Durrësi vit pas viti vetëm po vin turist, kështu që do ishte një gjë e bukur të mësoni rreth historisë dhe tashmës Durrësit. Nëse vendosni syzet e realitetit virtual, ultimi juaj nis me portin e vjetër për të kaluar më pas në portin aktual. Projektin e kemi bërë në formë timeline, të cilën në momentin që ju vendosni syzet e realitetit virtual, nis direkt nga piknisja që ne kemi vendosur. Dhe atër fillon ecja virtuale. Një turist supozohet do të shikojë të gjithë pjesën e portit të vjetër dhe më pas do bën ndërtuar do kalë direkt te porti i ri i Durrësit. I gjithë aplikacioni është punuar në laboratorin e teknologjisë virtuale dhe inovacionit në UAMD, i cili është i pari i këtij lloji në vendin tonë. I inauguruar një vit e gjysmë më parë, laboratori po ndihmon studentët dhe stafin akademik në fushën e kërkimit shkencor.